Artistë nga qytete të ndryshme të Kosovës umblodhen në ekspozitën e artit në pikturë dhe skulpturë realizuar nga disa artistë shqiptar dedikuar Gjergj Kastriotit Skënderbeut, raporton Ekonomia Online. Rahim Lalloshi, piktor nga Prishtina, u shpreh lumtur që është pjesëmarrës në këtë aktivitet. Vendos për ditëlindjen e Skënderbeut me bën një ekspozitë, një paraqitje dinituese që nimin e heroj ton, ose që me thonë mitit ton, Skënderbeut. Sa piktura i keni jo? Unë e prezentohem me një piktur, është tema abstrakte, për qëllimin e ditës sotit, kështu që pjesëmarrja po duket është një ngjarje e madhe. Edhe Idrisa Berisha, piktor nga Klina, prezentoi punimet e tij. Por sigurisht që marr pjesën te ekspozita, ta quaj ekspozitë improvisuar të grupit piktarëve, artistët për artist, dhe sigurisht që sikur edhe piktarë tjerë, është kënaqësi e madhe kur trajtohet figura qendrore e krye heroit ton Gjergj Kastriotit të Skënderbeut, sidomos në ditëlindjen e tij. Ndërkohë, një numër i madh i qytetarëve e personaliteteve nga fusha të ndryshme u mblodhën në Prishtinë për të festuar ditëlindjen e heroit kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeut, ndërsa është kërkuar që 6 maj, dita e heroit kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeut, të shpatë festë zyrtare kombëtare. Në emër televizisë së Deçanit, urime dhe gëzuar ditëlindja e kryzotit ton Gjergj Kastriotit, profetit të shqiptarisë dhe atletit mbrojtës të civilizimit evropian. E festofshim për çdo mot e jetë mbarë kombëtarisht. U propozojmë të dy kuvendeve të Shqipërisë e të Kosovës që nga viti e arshëm kjo datë të bëhet fest zyrtare kombëtare.